Dohet me nejt gati si vjet kombajs, se qërë, një duk ma të vogël, një ma të madh, kur qysh si ka punu, hiq. Po, bab, që 2 vjet janë këtu, nuk i rrinë si gjima. O, djali jam, leti atë punë. Këtu në herë me liktyra i kena lidhë dhe fort ma të mirë i kena bo. Po, be, bo, po, kombojat, ku tipi bojnë? Po i bojnë, po më varet kush është, kush i grah kumbojs. Se dikush për e lën ma gatë si gjima, dikush ma shkurt, për që ata s'po dalin dujt e mirë. Ke mujtë, bab, edhe ti me pos një kumboj. I kish me kur ora tona, edhe të katunit, ma mirë na kish dalë. O, djali jam, ka të lashe kumboja. Ani në katun tanë. Jo ma korrë ma poshtë, jo ma nalt, jo ma vanove, jo tate korrë për para, kështu na del të lashe. Tani, krejt në gjofshëm. As i aj që i merr pare, as aj që i merr dreth, kështu, ma mirë me të hujnë, o babë. E me të hujt ma mirë po mirë në vesh, a? Po i kanë thonë gjithmonë, o djali jam. Me tonin, ha, pi, e rri, e pazar më zma. Qashtu është, baba?